Ndjekim tani drejt për drejt konferencën për shtyp të komisionerit Johannes Hahn dhe të tjerëve pas përfundimit të mbledhjes së ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian, ku me sa duket nuk ka pasur një konkluzion për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut dhe kjo do të ndodhi vetëm nga Këshilli Evropian datë 18. Për këtë arsye besoj se ne po flasim për qytetarët, ata kanë aspirata, kanë dëshira, ëndra. Nuk është për të kënaqur disa politikanë, por për njerëzit për të cilët duhet punojmë. Prandaj, kam besim se gjatë kësaj jave do të kemi një rezultat pozitiv. Dhe shpresoj që kjo nuk do të jetë e pashfrytëzueshme, do të jetë një moment të rëndësishëm. Pyetje, ju lutem përmendni dhe emrat e mediave. Thank you. Ernest Bunguri from Euronews Albania. I wanted to ask Dua t'ju pyes presidencës, dëgjuam sot decoupling on the table, off the table, different për ndarjen e vendeve, difficult days of negotiations, coming and going from one group to another. I understand very well. E kuptoj shumë mirë sakrificat që Maqedonia e Veriut ka bërë, por duhet t'i pyes çfarë sinjalesh ka për Ballkanin fakti se ne po i ndajmë vendet, kur dihet se BE-ja është e fokusuar tek solidariteti dhe për një pyetje për komisionerin, a është një proces që mund të vendoset mbi merita, sepse qytetarët e dy vendeve nuk e kuptojnë se çfarë po ndodh për këtë negociata të komplikuara. Prandaj, çfarë mesazhesh duhet të kuptojnë nga Brukseli dhe nga BE në këto momente? Minister. Dua t'ju kujtoj se propozimi inicial nga presidenca jonë ishte që të japim një po të qartë për të dy vendet, është pozicioni ynë i qartë për një kohë të gjatë dhe kemi bërë më të mirën për të lehtësuar diskutimet për një rezultat të suksesshëm, por fatkeqësisht kishte disa vende që ishin hezitant. Një vend ishte kundër. Pra kërkohet unanimitet për një vendim, prandaj u munduam që të gjejmë të gjitha mundësitë më të mira për të dërguar një mesazh për Ballkanin, që do të thotë ndarja e të dy vendeve për t'i dhënë secilit vend njohjen sipas meritës, por kjo nuk ishte e suksesshme gjithashtu. E vetmja gjë që mundem të arrijmë është që Këshilli i BE-s do të kthehet mbi këtë çështje dhe komisioneri Hahn ka arsye për të qenë entuziast dhe besoj se Këshilli i BE-s do të marrë një vendim pozitiv për çështjen e zgjerimit për të dy vendet. Unë respektoj punën e bërë nga të dy vendet, si për Maqedoninë ashtu edhe për Shqipërinë. You have something to add? Not really, but I really would like to use Do të doja të përdorja këtë mundësi to the citizens that we were not able to find an agreement. që ne nuk arritëm të gjejmë një marrëveshje, Not a moment of glory. pra nuk është një moment lavdie, por madje kam luftuar në të kaluarën për ta bërë të mundur dhe nuk do të ndaloj ta bëj këtë. Ekipi ynë është duke bërë të njëjtën gjë, jemi të angazhuar. Edhe nëse largohem nga kjo detyrë pas disa kohësh, angazhimi ynë do të jetë i vazhdueshëm. Shpresoj që të bindim të tjerët, sepse po flasim për diçka jetësore, ku unë personalisht nuk kam asnjë ndjenjë negative, por sërish, siç e thatë edhe ju, procesi është i bazuar në meritë dhe ata i kanë plotësuar kushtet. Dhe ne duhet të plotësojmë kushtet tona, por nuk e bëm këtë.
Next question, Një please. pyetje tjetër. Tanja Milevska, Macedonian News Agency. Një pyetje nga To Maqedonia. both of you, I would like to know Do what's të the doja të dija reason, cila është the arsyeja grounds for optimism that you have që ju jep optimizëm për Këshillin e liderëve të BE-s. Çfarë opsionesh, çfarë bazash ka për optimizëm? Kur ne të kthehemi do të kemi një kompromis nuk u gjet ende. Duke ditur se një vend është kundër për të dy vendet, një vend tjetër kërkon t'i ndaj. Pra, si mund ta zgjidhni këtë problem? Dhe një pyetje për komisionerin. Një pyetje personale. A mendoni se në këtë pikë ku do të largoheni nga këtë detyrë, a ndjen një përgjegjësi për faktin se Komisioni ka insistuar kaq shumë për të ndarë këto dy vende dhe do ishte më e lehtë për Maqedoninë e Veriut? This will be, according to my knowledge, the first time Sipas the njohurisë që kam, accession negotiation negociata- with regard to North Macedonia and Albania will be discussed at the highest level. do të diskutohen në nivelin më të lartë për dy vendet, pra liderët e BE-s do të kenë një shans për të diskutuar këtë çështje. Let me say that they will discuss it, Dhe do ta of course, diskutojnë in the wider context. në një kontekst më të gjerë. That gives me the reason Kjo to më be jep arsyen hopeful. për të qenë And optimiste. can I just reiterate that Dhe mund the të huge ritheksoj, majority of the member states Shumica e vendeve antare ishin mbështetëse për hapjen e negociatave për të dy vendet. not because it Jo is in the sepse interest of the është EU, në interesin e it is not BE-s, in our sphere of interest, nuk but është në because the interesin people ton, in Albania por and populli në North Shqipëri dhe në Macedonia wishes Maqedoni to have the e European dëshiron perspective. këtë It is the will perspektivë. of the people Është in the Western dëshira Balkans. e popullit të And Europe has Ballkanit made commitments dhe and Europa now ka it's dhënë time to angazhime live dhe up to ne obligations. duhet t'i So I also respektojmë ato. personally look forward to Personalisht discussions in the European Council, I kam ndjekur and këto hopefully it will be diskutime successful. dhe shpresoj që do të jenë suksesshme më 18. Well, there's nothing really to add. This is Nuk kam exactly të the shtoj. reason why I'm Kjo është still arsyeja confident përse that, kam I ende hope, the besim dhe leaders are shpresoj se leaders liderët e and, BE-s are able to do see të- the broader picture do ta and shikojnë find, një pamje më të gjerë a solution which is in a way addressing the që në një mënyrë adreson pritshmëritë. I mean, I don't quite understand your question Nuk e concerning kuptova my mirë personal pyetjen responsibility. sa i I përket think I përgjegjësisë have, personale. Unë shown a mendoj lot se of, kam treguar engagement during shumë the past, angazhim 5 gjatë years. I 5 did viteve të everything. punës time. Of course, Sigurisht, one is not always 100% successful. jo but, gjithmonë mund të jesh I i have no suksesshëm 100%, problems por nuk if kam problem others, nëse të tjerët will be successful do on të jenë this, më të because I think suksesshëm, I have, sepse contributed a lot, unë mendoj and se I'm kam dhënë still kontributin tim confident dhe that at the besoj end of se the në day fund të we will be ditës successful, do të but, do të jemi të I suksesshëm understand, and e I'm të feeling kuptojmë. disappointed for different reasons. E gjithashtu do të zhgënjur për çështje të ndryshme, People in North Macedonia por e di se njerëzit në disappointed, Maqedoninë e and, Veriut janë të I think we zhgënjur should feel the temperature and we should see our responsibility, dhe duhet të shikojmë particularly in those përgjegjësitë countries tona which, have not, për secilin vend, been able to support. sepse sot nuk arritëm ti mbështesim ato, po është e rëndësishme të theksojmë ato që tha Ministrja, 25 vende janë në favor të deviations, if you like, and this not only today but already dhe in June last kjo year. ka qenë një mbështetje edhe në Next question. korrik të vitit kaluar. Thank you, Philippe Ranier from the newspaper Le Soir in Brussels. It's quite the same question as Tanya just asked, but a question more precise pyetje to Commissioner Hahn. për if I may. komisionerin Hahn. Did you receive any concrete sign that A morët shenja President konkrete Macron could se change his presidenti mind Macron mund të in ndryshojë just, mendje a couple of hours? për disa orë, Or is it just hope and apo cross është thjesht fingers? shpresë dhe të kryqëzojmë gishtat, any të presim miracle? për një mrekulli? Look, the homeland of enlightenment should give us all hope that Atë dheu there is i a ndriçimit do të positive jap të outcome in gjithë 2 days. shpresën. No, I have no precise indications. Unë nuk kam but, tregues I think, preciz. Well, if you look at Nëse from a, shikoni sort of a political perspective, nga perspektiva politike, I think, mendoj it should not be se excluded, nuk duhet the përjashtuar presidency will offer, presidenca so to say, a language which is in a ka way një gjuhë embracing the që different përqafon interests. interesat të And once ndryshme again, dhe what we njëkohësisht need ajo is a që ka na political duhet është signal një sinjal in politik terms of, so to say, giving green light për të to dhënë ditën prepare njëshile për të the përgatitur opening of për accession hapjen e negotiations. negociatave. It's not if there is an agreement on Thursday
that we start immediately on Friday. Pra nuk është se ne nisim marrëveshjen të njëjtën dhe pastaj përgatitemi për të premten, po ne të përgatitemi për hapjen e kapitujve 23-24 që kanë të bëjnë me shtetin ligjor. Është një nga elementat e rinj për procedurat e antarësimit, pra fillohet me këto kapituj dhe përfundojnë me ato. Pra me kapitujt 23-24 që kanë të bëjnë me shtetin ligjor dhe për të hapur këto duhet gjithashtu do të kemi unanimitet nga të gjithë vendet anëtare. Pra ka kohë mjaftueshme për secilin vend. Tani na duhet një sinjal politik sepse secili vend e ka bërë punën e vet dhe duhet të jenë të gati për të marrë dritën e gjelbër, për të hapur negociatat gjysmën e parë të vitit të ardhshëm, por duhet një dritë e gjelbër për të nisur negociatat. Clementina Cenkollari, A2CNN Albania. First question for Finnish Një pyetje për Ministrën finlandeze, ka raporte se ju keni propozuar një draft të ri që i ndan Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, a është e vërtetë dhe përse ky propozim, pyetja e dytë për zotin Hahn, a mund të na rikonfirmoni edhe një herë se në rast se nuk do të ketë një vendim pozitiv për Shqipërinë, kjo do të ndodhë për shkak të problemeve që BE ka dhe jo për shkak se Tirana nuk ka përmbushur detyrat e saj, le të themi. E thash në fakt por po e përsëris, bëm më të mirën e mundshme për të arritur një marrëveshje. U përpoqëm të gjejmë çdo lloj mundësie, eksploruam të gjitha mundësitë. Bëm gjithçka të mundur, por nuk arritëm dot një marrëveshje sot. Ajo çka bëm Jemi duke ndjekur drejt për drejt këtë konferencë për shtypjes, duke kemi pak probleme me lidhjen me live streamin. Po, besoj pak a shumë u kuptua se çfarë ka ndodhur. Ministrët e jashtëm nuk kanë mundur të arrijnë në një marrëveshje me gjithë përpjekjen e tyre për të gjetur një variant të pranuar nga të gjithë, duke se gjithçka është lënë për të njëjtën dhe të premten, do të jenë liderët ata që do vendosin. Nëse Këshilli merr vendim pozitiv për të hapur negociatat, nuk do të thotë se negociatat do të fillojnë menjëherë. Pra mund të fillojnë vitin tjetër. Të hapësh negociatat nuk do të thotë se ata do të bëhen antar të menjëhershëm, pra do të kërkojë vite që këto vende të bëhen antare. Ishim interes të dëgjonim dhe përgjigjen e zotit Hahn për pyetjen që ju bën nga kolegja shqiptare. Teksa e deklaruam e tham disa herë, të gjithë vendet anëtare kanë rënë dakord me rregullat tona në mënyrë unanime për të vendosur një listë me kushte që duhen përmbushur nga dy vendet kandidate. Nga vlerësimi jon, ata kanë përmbushur. Ndonjëherë i shikojmë gjërat nga ana teknike. Por kushtet ishin të qarta dhe sipas vlerësimit ton, ato janë përmbushur. Por sigurisht, vlerësimi final nga vendet anëtare përfshin edhe element politik, të cilat nuk janë pjesë e këtij vlerësimi teknik dhe sigurisht situatat politike
Maqedoni, në Shqipëri, ju kërkojnë ndjes, thot komisioneri, nuk ishte e kënaqshme për të gjithë këtë, por më duhet të them se ne kemi disa vende anëtare Mirë, kemi këtë problem me lidhjen e internetit, me sa duket nuk arrim ta dëgjojmë deri në fund, po kam përshtypje nëse kemi këtë probleme mund ta ndërpresim. Selbi u kuptua qartë tashmë për Komisionin Evropian dhe për 25 vendet Bashkimit Evropian, ka qenë qartë këtu komisioneri Hahn, përgjigjja duhet ishte po, nisje negociatave me të dyja vendet. Janë 3 vende dhe me sa duket presidenti Macron është ai që do të luajë rolin vendimtar të njëjtën dhe të premten për të vendosur gjithçka. Nëse nuk ka një dritë gjelbër të javë, a prisni kriza politike në Maqedoni dhe në Shqipëri? Nuk të doja the countries. The positive aspect is of course that the majority were in favor of starting the accession negotiations. Në favor të hapjes së negociatave. Stick to that perspective and that gives me hope for the future. Të vazhdoj me këtë perspektivë për të ardhmen. Neither would I like to speculate on the possible development in the Western Balkans. Mundshme në Ballkanin Perëndimor. Repeat that Europe has to live up to its obligations. We have to respond to Western Balkans. There is so much at stake, especially in North Macedonia, where the country has even changed its name. So we Maqedonia e Veriut ka ndryshuar dhe emrin, kanë edhe ne respektojmë këtë dhe Europa duhet të reagojë. Edhe unë nuk dua të spekuloj, por sigurisht shpresoj që first of all, as I said, and I repeat myself, I'm still confident that the leaders will rectify the decision or non-decision of today. And do të reflektojnë për këtë vendim dhe nuk dua të spekuloj, por sigurisht part of this reflection process still should be to understand which kind of painful reforms reformat e dhimbshme që vendet kanë ndërmarrë, with a lot of let's say political credit of those who have politik për managed to do this. Ata të cilët i kanë arritur të bëjnë ato. If now there would be a negative decision, nëse vendimi do të jetë negativ për momentin, one cannot exclude that this has nuk mund të përjashtohet se triggers a kind of internal dynamics. Mund të nxjisë dinamika të brendshme. I can only urge everybody to stay committed, to stay focused, vazhdojnë të jenë angazhuar, të fokusuar, not to give up. I mean, mos dorëzohen. I remember very well when my kujtoj shumë mirë kur vendi im së bashku me Finlandën në të njëjtën kohë dhe Suedia donin të bëhen anëtare. It was also not so to say a paved way. Nuk ishte një rrugë e shtruar. With a lot of hiccups. So this is problemet e veta. There's a certain tradition that those who are already in are a little bit reluctant to let others in. Janë pak të pavendosur për të pranuar të tjerët, por është puna jonë për ta ndryshuar këtë perspektivë. Can I just quickly take the opportunity to thank Commissioner Hahn because he's probably at the end of his current mandate. So your engagement in the enlargement policy has been truly European, and I can assure you that he's done his very best today and also during the previous councils. So now it's up to the leaders at the highest level to deliver. Thank you. Thank you very much. Have a good trip back and see you soon in Brussels. Mirë, kjo ka qenë konferenca për shtyp e dy zyrtarëve në fakt që kanë qenë treshtuar në anën pro çeljes së negociatave, po duket se pengesat kanë qenë të pakapërcyeshme për ministrat e jashtëm, duke sjell këtë shtyrje pra në kohë të një përgjigje, duket se vetëm kur të vinë liderët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian të enjte dhe të premten do të kemi
një vendim final, duket se shumë çka varet nga mënyra se si do të mendoj presidenti francez, i cili këmbgul që Bashkimi Evropian duhet i nështrohet së pari një reforme konsoliduese brenda tij vet përpara se të shkojmë në çdo hap tjetër për zgjerimin. Futre dhe deri diku nervozizmin në pyetjet e gazetarëve, sidomos koleges maqedonase në lidhje me këtë situatë, por duket se kjo është situata. Duhet pritet deri të premten dhe asgjë nuk është e garantuar as të premten, varet nëse do të mund të gjejnë tashmë liderët e vendeve anëtare një gjuhë të përbashkët mes atyre që mendojnë që Bashkimi Evropian patjetër duhet të japi shpresa edhe në Ballkan duke vazhduar me procesin e zgjerimit, atyre që mendojnë se ka shumë punë për të bërë brenda Bashkimit Evropian në rast të parë dhe gjithashtu mendimin që kanë edhe për vendet të cilat kërkojnë që të çelen negociatat.